Britania e Madhe rikthehet në izolim për herë të tretë, ndonse vendi ka nisur vaksinimin me dy vaksina. Kryeministri Boris Johnson vizitoi disa nga qytetarët të cilët u injektuan me vaksinën e prodhuar nga AstraZeneca dhe Universiteti i Oxford, por pavarësisht të gjithave, kreu i Downing Street vendosi të fusë Britaninë në lockdown. Ndonëse vendi aktualisht është në masa ekstreme ku vizimi është e qartë se edhe me nisjen e vaksinimit ne duhet të bëjmë më shumë në mënyrë që të vendosim nën kontrol llojin e ri të virusit. Prandaj do të kalojmë në një izolim të tretë kombëtar, i cili po ashtu është i vështirë. Kjo do të thotë që qeveria edhe një herë ju kërkon të qëndroni në shtëpi. Vendimi i qeverisë pason një paralajmërim nga zyrtarët kryesorë të shëndetit, që kanë thënë se duhen ndërmarrë aksione, pasi kapaciteti i shërbimit shëndetësor kombëtar të vendit mund të mbingërkohet brenda 21 ditësh. Një tregues i zymt i situatës është se në Angli shtrimet në spital janë rritur me 50% që nga dita e krishtlindjes. Masat e reja kufizuese parashikojnë se të gjitha shkollat e kolegjet mbyllen dhe mësimi do të vijojë në versionin online. Studentët nuk do të rikthehen në kampuse dhe mësimi po ashtu do të vijoj online. Qytetarët nuk mund të largohen nga shtëpitë e tyre vetëm për disa arsye, blerje apo nevoja mjekësore. Skocia po ashtu futet në izolim total. Qëndrimi në shtëpi është i detyruar me ligj. Kufizohen në mënyrë drastike edhe udhëtimet. Lajmi u bë me dije nga kryeministria. Në të vërtet, nuk është e tepruar të them si jam më shqetësuar për situatën me të cilën përballemi tani, se sa kam qenë në çdo kohë që nga marsi i vitit të kaluar. Rritja e shpejtë e rasteve nga pikpamja njerëzore do të thotë që shumë më tepër njerëz sëmuren dhe vdesin. E gjitha kjo shpjegon pse duhet të veprojmë shpejt dhe me vendosmëri. Në Irlandën e Veriut gjithashtu është detyruar me ligj të qëndrosh në shtëpi dhe mësimi do të vijojë online. Ndërsa Wales, i cili tashmë është në izolim, pritet të qëndrojë në të njëjtën situatë gjatë të gjithë muajit janar.